Do të flasim tani përsëri për arsimin. Kam në studio Anila Ferizaj që vjen nga Programet e Zhvillimit Parauniversitare. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Do doja ta fillonim këtë bisedë me mbylljen e shkollave në vend. A është një masë e domosdoshme që duhet ishte marrë më herët? Në fakt unë mendoj që tek termi që nuk do të përdorë termi mbyllja e shkollave. Ministria e Arsimit nuk po mbyll shkolla. Nuk e di se sa do të jemi qartë në këtë gjë. Ky problem ka të bëjë me ekzistencën e klasave kolektive. Klasat kolektive kanë ekzistuar më përpara. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë guxoi ta adresojë këtë problem në këtë vit shkollor. Çfarë janë klasat kolektive? Klasat kolektive janë klasa në zona të ndryshme të Shqipërisë, ku mësimi zhvillohet me nxënës të moshave të ndryshme. Çka do thotë një nxënës i klasës së parë mëson bashkë me një nxënës së klasës së tretë, të klasës së shtatë, për shkak natyrisht të kushteve të ndryshme. Pra largësia nga shkollat e qendrës e të tjerat e probleme të tjera të mbartura ndër vite. Pra është një problem që ka ekzistuar. Thjesht ndoshta publiku po e dëgjon tashmë. Çfarë kemi bërë ne? Ne kemi parë se në këto klasa kolektive, pra ku mësimi zhvillohet bashkarisht në grup, për shkak thash të kushteve të ndryshme, ne bëm një testim vitin e kaluar shkollor. Pra filluam që vitin e kaluar shkollor të punojmë në këtë drejtim. Dhe pam si është cilësia në klasat kolektive. Pra ju e kuptoni, një klasë me 7 nxënës, një klasë i moshave të ndryshme, me moshë të ndryshme, nivelet të ndryshme, të mësojnë së bashku. Dhe u pa që në fakt kishte shumë vështirësi, sidomos në shkrimin dhe në leximin. U bë një raport i hollësishëm, u bë një raport i detajuar për gjitha drejtoritë arsimore. I Ministrisë Arsimit. Dhe u evidentuan dobësit, klasat për çdo drejtori arsimore, për çdo klasë, për çdo nxënës. Natyrisht nga gjithë ky raport kishte disa gjetje. Dhe nga disa gjetje dolën disa detyra. Dhe detyra jonë kryesore ishte se si të punojmë, të përmirësojmë shkrimin, leximin, sidomos për ato grup nxënësish të cilët nuk dolën mirë në këtë testim që ne bëm në rang kombëtar në këto 33.000 nxënës që mësonin në klasa kolektive. Pikërisht nga kjo, masa e parë, rodhi masa e parë, ne hartuam një program për forcimi për shkrim leximin. Ju a dërguam drejtorive arsimore, trajnuam koordinator në drejtoritë arsimore, trajnuam të gjithë mësuesit që japin mësim në klasa kolektive, që të punonin me këtë nxënës veç. Pra, përveç programit tyre mësimor, të punoj enkas me këtë program për forcimin të shkrim leximit, për përmirësimin e cilësisë në këto klasa kolektive. Pati rezultat? Ne do të shohim si vjet, përsëri do të bëjmë të njëjtin testim, për të parë që kjo puna jonë që u ndërmor ka rezultate, sa pati rezultate. Natyrisht ne nga drejtoritë arsimore jemi njoftuar që po ka përmirësime, nxënësit kanë mësuar më shumë e tjerë. Por ama gjithsesi ne do të bëjmë përsëri testimin për të parë ecurinë si kanë evoluar këto klasa, si kanë evoluar këta nxënës në këtë drejtim. Nga ana tjetër, çfarë bëm? Ne dërguam grupe në vend për t'i parë se si funksiononin këto klasa. Për të parë a kishte mundësi që këta nxënës të grupohen në shkolla të tjera, pra në shkolla që janë më afër. A është mundësia e transportit? A është mundësia e transportit të nxënësve dhe të mësuesve? A është infrastruktura e nevojshme? Dhe hartuam një plan veprimi. Ky plan veprimi do të thotë që një pjesë e këtyre klasave kolektive, pra një pjesë e këtyre nxënësve, mund të transferohen në shkolla më të mëdha. Pra në shkolla ku nxënësit mos mësoj klasa e parë me klasën e 7, po nxënësi klasës parë që është një i vetëm në klasën kolektive X, të shkojë dhe të mësoj në një shkollë të qendre, në një shkollë më të madhe me moshatarët e tij të klasës së parë. Natyrisht që është një proces i vështirë, po është një proces i studiuar. Është një proces i bërë në bashkëpunim me pushtetin vendor, në bashkëpunim me komunitetin, në bashkëpunim me prindrit. Është një gjë që është në proces. Por është një plan për të përmirësuar cilësinë. Fundja e thënë më thjesht që këta nxënës të mësojnë më mirë, që këta nxënës të jenë me bashkëmoshatarët e tyre. Natyrisht për ta zgjeruar dhe pak, ka klasa kolektive edhe në botë. Ka klasa kolektive edhe në Francë, thash për shkak të infrastrukturës apo shkaqeve të tjera. Kjo nuk do të thotë që në nxënësit që nuk do të transferohen, nuk do të kenë një cilësi të mirë, si më thoni. Madje edhe atje ne do vijojmë punojmë. Si do punojmë jo vetëm me këtë program të përforcimit, por kemi ndërtuar dhe do t'i forcojmë rrjetet
e mësuesve që japin mësim në klasa kolektive. Që këta të shkëmbejnë përvoja me njëri tjetrin, se ka edhe vende ku kanë dalë mirë, pra ka një cilësi të mirë. Çka do thotë që duke shkëmbyer përvojat, të përmirësohet cilësia edhe tek ato klasa kolektive që nuk mund të përqendrohen, pra nuk mund të transferohen, por gjithsesi të ketë një mosimdhënie më të mirë. Po kështu, kemi marrë udhëzues në bashkëpunim dhe me organizata, përmend këtu UNICEF-in, udhëzues të marrë nga Europa dhe kemi përkthyer edhe këtë për të bërë një mosimdhënie më të mirë tek nxënësit që do vijojnë të jenë në këto klasa kolektive. Ndërkohë ditën e sotme në televizionin Fox News ka pasur denoncime nga prindrit të cilët ndodhen në fshatra, ka qenë rasti i parë në fshatin Boçov të Fierit e tjetrin me Maliaj, ku shkolla është mbyllur, fëmijët duhet të zhvendosen në një shkollë tjetër të fshatit më të afërt, por ndërkohë nuk është siguruar transporti. Si po e menaxhoni? Atëherë sot është dita e parë e shkollës dhe në fakt duhet të them dhe njërë suksese të gjithve, sepse nuk e thash në fillim, çdo fëmijë, çdo mësuesi, çdo prindi dhe çdo njeriu që ka lidhje me shkollën, por në fundit edhe çdo shqiptari që ka interes për arsimimin e mirë të fëmijëve dhe të brezit të ri. Ne në fakt çdo ditë presim informacion nga drejtoritë arsimore, informacion që e kemi marrë deri dje, por informacion që e presim edhe sot. Dhe në vendet ku do të ketë problematika të çfarëdo lloji, ne natyrisht që do t'i zgjidhim kudo që ato të jenë. Ndërkohë, emigracioni dhe lëvizja demografike, por edhe stafi edukues, ka ndikuar në mbylljen e shkollave? Apo është vetëm kjo pjesa shmangja e shkollave kolektive e klasave kolektive që ju përmendet? Ne po punojmë thash për këtë gjë. Ne po punojmë për këtë problem. Ne po adresojmë këtë problem që ta përmirësojmë cilësinë. Natyrisht mund të ketë për shkak të lëvizjes demografike, mund të ketë dhe lëvizje të kësaj natyre. Por ama çdo mësues është dhe do të jetë në punë, çdo nxënës do të marrë arsim. Dhe çdo nxënës do marrë çdo ditë një arsim më të mirë se dje. Kjo është bindja jonë, ky është synimi jonë. Stafi edukues ka ndikuar në grumbullimin e fëmijëve dhe nxënësve në qendra më të mëdha? E keni fjalën që a do të punësohen të gjithë mësuesit? Përveç për stafin edukues. Të qëndrojmë mirë tek mësuesit ekzistent për klasat kolektive. Ka pasur probleme me këtë staf edukues dhe prandaj jeni detyruar t'i zhvendosni në shkollat më të mëdha? Absolutisht jo. Nuk ka pasur fare probleme me stafin, nuk ka pasur probleme me mësuesit, ta janë mësues që kanë punuar natyrisht në ato kushte, madje mund të kenë punuar dhe më fort se të tjerët, por problemi është se ekzistenca e bërjes së mësimit, ekzistenca e bërjes së një kurrikule, dhe madje ne kemi bërë tashmë dhe kemi futur një kurrikul me kompetenca në nxënës të moshave të ndryshme, është e vështirë. Dhe të realizohet një cilësi e mirë është e vështirë. Dhe këtu synojmë ne të përmirësojmë këtë cilësi, që dhe kurrikula me kompetenca të shkojnë në çdo vend, në çdo klasë të çdo nxënës, por ama aq sa kemi mundësi, nxënësit t'i grupojmë së bashku sipas klasave. Ndërkohë mësuesit, çfarë do ndodhi me mësuesit në shkollat që mbyllen? Për ato shkolla që nuk mbeten mas klasat kolektive, do të punësohet, është menduar një skem? Absolutisht ka një plan veprimi detajuar për çdo gjë. Asnjë mësues nuk do të mbetet pa punë, çdo mësues ka vendin e tij të punës. Ndërkohë, sa llogaritet përqindja e fëmijëve që nuk ndjekin shkollën? Të qëndrojmë tek Parauniversitar, pasi ju vini nga programet e zhvillimit të arsimit parauniversitar. Keni një përqindje, keni një shifër, sa janë fëmijët që nuk e ndjekin shkollën? Ne fakt të arsimit të detyrueshëm. Arsimi i detyrueshëm ka një përqindje të pothuajse të pakonsiderueshme, megjithatë edhe për këtë ka një plan pune. Janë fëmijët në situatë rruge, cilët me anë të mjeteve të ndryshme dhe fëmijë të shtresave të ndryshme që ndoshta për arsye të ndryshme nuk kanë mundur të ndjekin shkollën. Por edhe për këtë, ne kemi bashkëpunuar dhe me Ministritë e Linjës, kemi bashkëpunuar dhe me pushtetin vendor, madje ndoshta keni ndjekur dhe një videon ton promovuese për këtë gjë, për t'i thritur të gjithë. Ata kanë tekste falas dhe kanë mbështetje të gjithanshme nga Ministria e Arsimit dhe nga pushteti lokal. Si janë pritur nga prindrit, por edhe nga fëmijët librat falas? Ka qenë një nismë mirë me kontaktet që keni pasur? Po t'japësh libra falas, unë besoj që është një nismë shumë e mirë. Ne kemi pasur falënderime nga prindrit, falënderime nga nxënësit dhe besoj që është një gjë e mirë, është një dhuratë që u bë prindërve, që u bë familjeve shqiptare, që u bë dhe nxënësve tanë në këtë fillim të ri të vitit shkollor. Po detyrimi që e shoqëron librin falas për të paguar nëse dëmtohet, a do të menaxhohet siç duhet deri në fund? Është e thjeshtë për familjet? Është dhënë udhëzim që libri të ruhet. Dhe që të ruhet libri ne na kanë mësuar prindrit
që në fillimet tona, pra të ruajmë atë librin që na i blen, të ruajmë fletoret e tjera. E para gjë është që fëmijët tanë do mësojnë dhe do t'i ruajnë librat, t'i duan dhe t'i ruajnë. Pastaj për gjërat e tjera, për elementet e tjera, ne kemi menduar dhe të nxjerrim një udhëzim të posaçëm edhe për këtë. Qartë, është menduar ndonjëherë të jepen librat falas për nga klasa e parë deri në klasën e 9? Dhe sa do të kushtonte një nismë e tillë për shtetin? Në fakt, ideja ishte për të dhënë falas për gjithë arsimin fillor. Çfarë ndodhi? Që ishte klasa e parë deri në klasën e 5. Por klasa e parë deri në klasën e 4 mësojnë me kurrikulën e re. E përmenda edhe pak më parë që tashmë në sistemin arsimor parauniversitar kemi një kurrikul të re, kurrikul e bazuar në kompetenca. E thënë që nxënësit ne mundohemi t'i aftësojmë që t'i jenë kompetent në fushat të ndryshme sipas lëndëve të ndryshme. Por klasa e 5 ende punon me kurrikulën e vjetër. Kështu që klasa e 5 ende ka librat që do të dalin vitin tjetër nga sistemi. Ndaj mbeti klasa e parë deri në klasën e 4. Për të gjithë arsimin parauniversitar, sa mund të shkonte? A mund të përllogaritet apo nuk e keni menduar një plan të tillë? Kjo mendoj që i përket së ardhmes do ishte një gjë shumë e mirë, por le të shijojmë këtë dhuratën e parë, që se kemi parë asnjëherë. Në qartë, me shkollat private çfarë ndodh? A do t'i paguaj librat nga klasa e parë deri në klasën e 4? Ka pasur disa denoncime nga prindërit, të cilët kanë pretenduar se duhet paguajnë për këto libra. Ne kemi dhënë libra falas për klasën e parë dhe të 4 në arsimin publik. Kjo është deri tashmë. Kjo varet në çfarë këndvështrimi e shikon, por unë them se prapë ju si argumentoni këtë nismë? Ideja jonë është në fakt natyrisht për të ndihmuar familjet. Dhe nuk po themi këtu për të ndihmuar familjet me të ardhura më shumë apo më pak, por unë them se në këtë kontekst ne kemi ndihmuar shumicën e familjeve shqiptare. Ndërkohë, ju folët pak për kurrikulat, por edhe kryeministri ka deklaruar disa herë se tekstet janë të një cilësie më të mirë europiane, botërore. Si është të punosh me këto libra? Janë më të përshtatshme për vendin tonë këto libra se sa librat e mparshëm, dhe është përshtatur edhe programi me këto libra? Gjë e parë që është bërë kurrikula, çka do të thotë që është bërë programi në fillim dhe pas programit kanë ardhur tekstet. Në fakt janë studiuar vende të ndryshme europiane. Dhe është parë që kurrikula në këto vende është më e lehtësuar se çka qenë kurrikula jonë. Ose për këtyre tekstet nuk janë kaq të mbingarkuara, programi nuk është kaq i mbingarkuar sa çka qenë në vendin tonë. Ndaj gjëja kryesore është lehtësia, por nga ana tjetër është dhe mënyra e të konceptuarit. Dhe thash mënyra e të konceptuarit është për të aftësuar të nxënësit shprehi. Pra për t'i bërë këta nxënës të aftë të veprojnë në situata të ndryshme, për t'i bërë të aftë në matematikë, për t'i bërë të aftë në letërsi, për t'i bërë të aftë në sipërmarrje dhe për të qenë kompetent në këto fusha. Kjo është ajo risia kryesore që ka ndodhur në kurrikul. Por nga ana tjetër kjo risi ka sjellë edhe ndryshimin në tekste. Çka do të thotë që termat janë më të qarta, natyrisht thelbi, themeli i gjës është po ai. Por nga ana tjetër është rritur cilësia e këtyre teksteve dhe ka ndryshuar mënyra e të konceptuarit të këtyre teksteve. Po kështu, në tekstet shkencore janë marrë nga shtëpi botuese prestigjioze, që në fund të fundit edhe moshatarët e fëmijëve tanë mësojnë me të njëjtat tekste në shumë vende të Europës. Kështu janë marrë tekstet e Oxfordit, janë marrë tekstet e Cambridge-it dhe të Pearsonit. Dhe mendoj që këta janë shtëpi botuese prestigjioze dhe mendoj që këto e kanë kaluar sprovën e tyre se që janë tekste të mira. Por nga ana tjetër, këto tekste janë përshtatur edhe me kontekstin shqiptar, pra nuk janë marrë ashtu siç janë nga jashtë dhe direkt të futen. Ato kanë kaluar disa filtra, ose themi disa vlerësime. Vlerësimi i parë është nga një grup anonim, mësues pedagog dhe recensues. Nga ky vlerësim kanë dalë 2 deri në 3 tekste, sepse tashmë kemi deri në 3 tekste, mësimore për çdo lëndë. Dhe pas kësaj, një vit këto tekste janë në pilotim dhe kjo është gjëja më e mirë. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që një vit teksti përdoret nga mësuesi dhe mësuesi bën vërejtje, sugjerime, nëse për përmirësimin e tekstit. Të gjitha këto vërejtje dhe sugjerime ju dërgohen botuesve, qoftë kjo për tekstet e profilit shoqëror, qoftë dhe për tekstet të shkencore, të këtyre lëndëve që përmenda më parë. Dhe pas kësaj, pasi botuesi i merr, i sheh vlerësimet dhe sugjerimet e mësuesve, i përmirëson përsëri nga grupe mësuesish
shikohen nëse këto ndryshime janë bërë dhe pastaj tekstet certifikohen. Kështu që unë mendoj që janë shmangur gabime, janë shmangur problematika, e natyrisht mund të ketë shpëtuar ndonjë gjë, po përsëri ne ja kemi lejuar vetes të gjë që të përmirësohemi vazhdimisht. Flasim tani për një urdhër të ri të Ministrisë së Arsimit ose të vetë të Ministres Nikola që ndalon përdorimin e celularëve në shkolla, edhe për mësuesit, njërisë pasi rregulloret e kanë pasur të përfshirë heqjen e celularit për të gjithë nxënësit. A është bërë një studim përpara se të jepej kjo urdhëresë? Në fakt, përdorimi i celularëve ishte kthyer në një shqetësim për mësuesit, në një shqetësim për prindërit dhe në një shqetësim për ne. Edhe pse ekzistonte në rregulloret e brendshme të shkollave, në dispozita normative, dukej si fleksibël, sikur kishte marrë një qytetari, të themi, në thonjza përdorimi i celularit. Madje në raste të ralla edhe nga mësuesit, ta themi, në procesin mësimor. Në fakt, propozimi për të marrë një masë më të fortë, për të qenë më të efektshëm, erdhi nga Këshilli Kombëtar i Prindërve. Në gjithë nismat tona, në fakt, ne jemi munduar që përveç mësuesit natyrisht që është në qendër të vizionit dhe të punës sonë, ne kemi dhe një partner tjetër që ka rezultuar mjaft i suksesshëm, që është prindi. Ne për çdo gjë bashkëpunojmë me prindrit dhe kemi forcuar organet vetë qeverisë të shkollës, pjesë të cilave janë prindër. Sa shpesh mblidhen Ky Këshilli Kombëtar i Prindërve janë prindër të gjitha niveleve, pra që kanë fëmijë në të gjitha nivelet e arsimit parauniversitar dhe që përfaqësojnë këshillat rajonale të prindërve. Dhe këto këshilla rajonale të prindërve janë përfaqësues të këshillave të prindërve të shkollës. Ky Këshilli Kombëtar mblidhet 2 deri në 3 herë në vit dhe nëse është e nevojshme edhe për probleme ndryshme edhe më shumë. Ky Këshilli Kombëtar i Prindërve njeh të gjitha nismat tona. Dhe në këtë urdhër ai në fakt ka suksesin e vet, sepse ishin ata që këmbëngulën në këtë gjë. Duhet një urdhër i Ministrisë që të ndalojë në mënyrë kategorike celularet. Për shumë arsye që ne i dimë, që nga shkëputja e vëmendjes së nxënësit, që nga bullizmi që mund të ndodhi nëpërmjet celularëve, etj. Për mësuesit, çfarë ka ndodhur që janë përfshirë në këtë ndalim, mund të themi, apo në këtë urdhër të Ministrisë? Pasi janë përfshirë dhe ata, duhet paraqiten pa celular ose nuk duhet ta përdori? Ka pasur shqetësime? Në fakt është mirë pritur dhe është një urdhër që jo se i ka kaluar pritshmëritë tona, se derisa vjen nga prindërit, derisa vjen nga Këshilli Kombëtar i Prindërve, është një shqetësim i shtuar i prindërve. Dhe nga prindërit ka dhe mësues, po dhe mësuesit e kanë shtruar këtë gjë. Atëherë, në fakt, mësues dhe prindër e kanë pritur mirë. Megjithatë, muaji i parë do jetë një muaj ndërgjegjësimi, ku ne do të shohim fleksibilitetin e mendimeve të mësuesve dhe të prindërve, por duke qenë së bashku ne do t'i arrijmë, dhe jo do t'i arrijmë, por nxënësit tanë dhe mësuesit tanë nuk do përdorin celular në orën e mësimit, sepse në fundit atje shkojnë për të nxënë dhe atje shkojnë për t'i shërbyer vetes nesër në të ardhmen. A mund të themi se cilësia e mësimdhënies me përqendrimin e nxënësve duke hequr celularet, por edhe me përmirësimin e teksteve është rritur? Natyrisht që është rritur. Natyrisht që është rritur. Dhe unë them dhe mendoj që dhe opinioni publik e percepton kështu që çdo ditë cilësia është rritur. Nëse ne kemi tekste më të mira, nëse ne kemi mësues më të trajnuar, unë nuk e përmenda pak më parë, por në fokusin e punës tonë është dhe mësuesi. Mësuesi i trajnuar, mësuesi i mirë trajnuar për kurrikulën e re, mësuesi i trajnuar për fëmijët me aftësi të veçanta, mësuesi i trajnuar për klasat kolektive, mësuesi i trajnuar për të punuar me fokus gjithëpërfshirje. Një mësues që punon tashmë me tekste të standardeve europiane. Atëherë, gjithë ky komponent na çon në një cilësi më të mirë. Natyrisht dhe bashkëpunimi me prindërit, sugjerimi i prindërve dhe sugjerimi i opinionit për përmirësimin e arsimit përsëri na çon në një arsim më cilësor të fëmijëve tanë. Zonja Ferizaj, faleminderit për këtë bisedë në studio. Faleminderit edhe ju. Përfundon këtu kjo bisedë, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.